Të shtunën Berisha ka sfidën e jetës, vjen paralajmërimi bombë nga Escobar. Përfaqësuesi special i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, në një intervistë për agjencinë e lajmeve MENA, ka thënë se Washingtoni nuk do të hezitojë për të shfrytzuar mekanizmin e sankcioneve për të çuar mesazh të fortë për personat e korruptuar dhe për ata që e destabilizojnë rajonin. Escobar ka thënë se liderat në Ballkanin Perëndimor duhet të punojnë për interesin e qytetarëve dhe jo për përfitime personale apo të partive të tyre. Ne nuk do të hezitojmë të shfrytëzojmë sankcionet dhe mekanizmat të tjerë për të çuar një mesazh të fortë për aktorë të korruptuar dhe të destabilizuar, ka thënë Escobar. Ai më tutje thotë se SBA do të jetë një partneri atyre që kanë qasje konstruktive dhe jo destruktive karshi të ardhmes së rajonit që karakterizohet me antarësimin në BE dhe NATO, si dhe ekonomi transparente dhe dinamike. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.